ka vazhduar edhe këtë të diel vaksinimi i pensionistëve dhe i efektivëve të policisë. Ndryshe nga ditët e tjera, ndoshta dhe për shkak të motit të kesh, situata në qendër të qytetit ka patur problemet e veta. Pensionistët me ose pa maska qëndrojnë mbi kokë të infermierëve të pranimit, do nëse rastet të tilla ndikojnë negativisht në ecurinë e vaksinimit, përsëri pensionistët vazhdojnë me të tyren. Është dashur ndërhyrja jon si televizion që në çadrën e pranimit të shtohet karike të tjera për uljen e pensionistëve dhe të mbahet distanca. Në këtë ditë janë paraqitur edhe persona të tjerë të cilët kërkojnë të vaksinohen, por për shkaqe të moshës nuk kanë bërë vaksinën. Unë desha të bëj vaksinën. Po, thonë për shkakun që 70 unë duhet 3-4 muaj të bëj, edhe më thonë për shkakun që duhet që ti bash 70. Edhe po intereson, po që se bëhet, po çum bash, çum bash. Deri në orën 10 paradite janë vaksinuar 10 pensionistë. Pritet që në orët në vazhdim të ketë rritje apo jo të pensionistëve për të vaksinuar.